Lopa që shikoni, që është banorja më e re e Big Brother, që mund t'i vini dhe një emër, është pjesë e sfidës së buxhetit që vjen nga Erzeni. Kom harru me mjel o vlla. Bravo. Shi, shi, shi. Qoj, ta unë shaqica. Ma fillojnë shit. Rre, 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 qetë, rre, qetë. Ti di si e bën kë moj? Mua me presion po them. Si e bën moj? E mjeli, mi qesi me hongër, me pi. Ama shumë nice. Mira. Mirë mëngjes. Oh, bravo. Jo aty. No, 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 no. Run. Jo zi, jo zi. Që se ka dalë nga ajo, gardhi. Ai se ka dalë lopa nga gardhi, të do na dali. Me zor kam vaj. Po, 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 do vi këte. U, e mësoj derën. Mora, jemi se nuk bën gjë. Si që ka mjel ai, se ka mjel ndonjëherë. Shiku ka përcjell. Jo, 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 jo. Ua, jo, telefonin, moj. Qitu se të dali. Kjo ideja e Lopes është shumë e mirë. Pse në film më kthejnë atë moshën kur s'kum pas me hongër, kur u moheshim ish prej një lope. Më zë pak e dobët kjo lopa? E i ka dhe se na trëmbët murët, qepësirat e dreqit, i ka dhe. Hajde, nuti, hajde. U brava. Të vi kësy era bajg. Unë e kam shumë që thërën e bajgës. Kur vetë fshatë të ndire e bajg, e kam qef. Qyshe, Ola. Vëllai i madh të jep një mision sekret, lopa që ndodhet në shtëpi është shtatzënë. Detyra jote është të bindësh banorët që mund të lindin nga momenti në moment dhe duhet të jeni gati për t'i pritur viqin. Nëse realizon me sukses do të kesh një shpërblim. Wow! Okej. E ka një beb të vogël sa gjestin në bark. A tu ke bebin të barku dhe ne Ka kena një me beb prit, vogël, kena sa me prit gjestin? këtu bebin ta? Dhe unë di ku e shoh. E shoh të gjirit e ma. Dallo se ka qenë pa qumësht para pak kohësh dhe tani i ka ardhur gjini aty ardhur për viqin. Po unë po të them që është në ditë të fundit. Këta thonë do pjelli lopa, jo la erdhi do t'i presi kërthizën, jo tani kanë fillu me i vu fjongo. Po kujtoj se është viti i ri e duhet me zbukuru lopën. Je në shembull dhe ma më na ndodh në gjë, prej të zot nga pakujdesia. Ne ikim me flejmë aty, kujdes ta për lopën. Ku më flejmë? Te lopa. Mora, it's okay, erdhi. Shko thirre Jozën, shko thirre Jozën. Po del vici! Po, po. Po, hajde! Grupi po del vici, po lind. Për sa pjell lopa, a do 3 muja, a do 2 muja.